Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nëse flini me çorape, hiqni dorë me njëherë nga ky zakon, arsyeja do ju lërë pa fjalë. Nëse deri më tani keni fjetur me çorape gjatë natës, na lini t'ju themi se keni vepruar gabim. Është mirë ta bëni her pas here në rast se keni ftohtë, por mos e bëni shpesh sepse ngadalëson qarkullimin e gjakut dhe mund që të shkaktoj disa infeksione të lëkurës. Çorapet i mbajnë këmbët e ngrohta, gjë e cila mund të arris përkohësisht qarkullimin e gjakut. Por nëse ju mbani çorape për një kohë të gjatë, efekti është i kundërt dhe rrjedhja e gjakut do të zvogëlohet. Po ashtu kushtojni mirë vëmendje llojit të pëlhurës nga e cila janë bërë çorapet tuaja. Materialet sintetike të tilla si poliesteri ose najloni nuk janë të rehatshme në lëkurë dhe nuk e lejojnë që këmbët tuaja të marrin frymë. Djersitja e natës janë mjaft të zakonshme dhe nëse flini nën mbulesa të rënda mjedis i lagërsh dhe i ngroht, krijon terrenin perfekt për baktere të cilat munden që të prekin këmbët tuaja. Nëse disa substanca të forta si për shembull ngjyra dhe rëshira që janë përdorur për të bërë çorape, shanset janë të larta që të zhvilloni acarim dhe skuqe. Nëse shiritat elastik që mbajnë çorapet në këmbë janë shumë të ngushta, mundet që të zgjohemi me shenja të dhimbshme dhe të kuqe. Ashtu si të shkakton çdo veshje e ngushtë, çorapet me shirita elastik të ngushtë munden që të kufizojnë rrjedhjen e gjakut duke shkaktuar më pas edhe ëndje. Kur pushoni natën, trupi vazhdon të punojë dhe shumë gjëra ndodhin gjatë gjumit. Temperatura e trupit ndryshon disa herë gjatë natës dhe ne flemë më mirë kur jemi më të freskët. Këto janë 7 zakone të cilat po ju pengojnë që të bëni gjumë të rahatshëm natën. 35% e të rriturve flen më pak se 7 orë gjumë natën, pavarësisht stresit apo shqetësimeve të tjera që mund të keni, ekzistojnë edhe disa metoda fantastike të cilat do t'ju ndihmojnë të flini mirë natën, duke ushtrirë me njëherë në shtratë. Në fund të një dite të ngarkuar, gjithçka që ju dëshironi të bëni është që ta vendosni kokën në një jastëk, por krijimi disa ritualeve relaksuese gjatë mbrëmjes mund që të ndihmoj trurin të vendos një hapësir midis ditës dhe natës dhe të flini më shpejt. Rutina e gjumit mund që të përfshi një meze të lehtë, një dush të ngrohtë ose leximin e një libri të mirë. Ritualet tuaja të mbrëmjes nuk duhet të jenë të ndërlikuara, thjesht të zgjidhni diçka miqësore dhe diçka që qetëson trurin dhe mendjen tuaj. Pirja e çajit të zi para se të shkoni në shtrat. Çajrat bimor gjithashtu janë të njohur për efektet e tyre qetësuese dhe janë përdorur për të trajtuar pagjumësinë prej vitesh. Dhe megjithse shumë çajra si kamomili dhe livando munden që t'ju ndihmojnë të relaksoheni dhe madje të përmirësoni cilësinë e gjumit, disa pije funksionojnë anasjelltas. Për shembull, çaji i zi është i lartë në kafein dhe gjithashtu munden që të shkaktojë nervozizëm dhe pagjumësi. Përdorimi i batanies së gabuar. Batanijet e bëra nga poliesteri janë të lehta për t'u larë, por nuk janë zgjidhja më e mirë që ju mund të bëni kur bëhet fjalë për të fjetur rahat. Poliesteri është një material sintetik që do të thotë se nuk merr frymë dhe nuk e lejon që trupi të rregulloj temperaturën e tij duke ju bërë të ndjeni vav dhe të djersiteni.
Në vënd që të blini një batanie poliester, zgjidhni ato të bërë nga leshi, pasi do t'ju mbaj më ngrohtë dhe lëkura juaj do të marë frymë. Palestra në mbrëmje, stërvitja ju ndihmon që të relaksoheni dhe të hiqni qafë e ankthin i cili nga ana tjetër do të përmirësoj gjumin tuaj, por stërvitja shumë vonë mund të bëj më shumë dëm se sa mirë. Nëse shkoni në palestër një orë për para gjumit atëherë, temperatura juaj e trupit nuk do të ullet duke ju shkaktuar kështu pa gjumësi. Ju duhet që të stërviteni të paktën 4 orë para se të flini. Anashkalimi i mëngjesit. Mëngjesi quhet një vakt i rëndësishëm i ditës për një arsye, dhe megjithse mund të mos keni kohë, mos konsumimi i ushqimit ndikon jo vetëm në peshën dhe aftësinë tuaj për të përqendruar, por gjithashtu edhe në cilësinë tuaj të gjumit. Njerëzit të cilët hanë rregullisht anashkalojnë mëngjesin, kanë shumë gjasa që të flenë keq dhe të zgjohen duke u ndjerë të çuditshëm. Veshja e pijamave në shtrat. Disa pijama janë me të vërtet shumë të ngrohta dhe mundin të ndikojnë në gjumin tuaj. Ne flemë më mirë kur temperatura e trupit ulet. Nëse nuk flini lakuri që zgjidhni veshje të lehta gjumit të bëra nga pëlhura naturale të cilat e lejojnë lëkurën që të marë frymë të tilla si liri ose pambuku. Ju keni qilim në dhomën tuaj të gjumit. Qilimi mund ta bëj çdo dhomë të duket komode, por nëse ata janë pranë shtratit tuaj, atëherë ju nuk do të jeni në gjendje që të bëni një gjumë të rehatshëm. Qilimat munden gjithashtu të mbledhin pluhur dhe merimanga duke krijuar baktere të dëmshme për shëndetin tuaj. Studimet kanë treguar se cilësia e ajrit të brendshëm është gjithashtu thelbësore për gjumin tuaj dhe madje mundet të ndikojë në performancë gjatë ditës së nesërme. Këto janë arsyet pse të flini lakuriç ka përfitime shëndetësore. Shumë njerëz mund të mos ndihen rehat duke fjetur lakuriç ose mund ta konsiderojnë si një zakon krejtësisht të pashëndetshëm, por ekspertët kanë një pikpamje tjetër për këtë rast. Dhe këtu ne do t'ju listojmë përfitimet shëndetësore sepse është mirë që ne të flemë pa rroba. Trupi ynë është krijuar për të fjetur lakuriç. Ekspertët thonë se kur ne flemë lakuriç, e ndihmojmë trupin tonë që të mbajë ritmet normale të gjumit, të cilat përfshin cikle cirkadiane, të cilat janë çelësi për një gjumë të thellë dhe të qetë. Duke qënë se gjumi pa rroba munde që të ndihmoj në përmirësimin e temperaturës të trupit ton gjatë kohës që ne flemë gjumë, ekspertët thonë se kjo munde që të rregulloj se indikacionet shqisore pasti kur ne flemë gjumë, cilësia e gjumit ton përmirësohet. Në fakt, një studim i vitit 2018 sugjeron se ulja e temperaturës të trupit përmes gjumit pa rroba mundet të ndikojë në reduktimin e zgjimeve gjatë natës. Për gratë që preferojnë të flenë me të brendshme, ginekologët pohojnë se heqja e të brendshmeve të ngushta mund të zvogëlojë probabilitetin për infeksione mykotike. Gjumi pa të brendshme është padyshim i dobishëm edhe për meshkujt. Mirë po, duhet të dini se kjo mbetet në zgjedhjet tuaja personale. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë gjithmonë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.